Mirë, do të vijojmë tani të diskutojmë për këtë çështje, për situatën politike në Kosovë, për propozimin e ri të bërë nga qeveria Kurti dhe për rezultatet e takimeve të ditëve të fundit. Do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Fidan Ukaj, analist politik nga Kosova. Zoti Ukaj, përshëndetje, faleminderit që jemi së bashku në këtë intervistë. Faleminderit për ftesën. Fillimisht dua të ndalem tek ajo që ka ndodhur gjatë këtyre ditëve me propozimin e ri. Qeveria e Kosovës, ndryshe nga sa ka propozuar komisioni i cili ishte ngritur për të propozuar draft statutin e asociacionit, ka sjell një model dhe ka filluar të përmendi një model atë kroat. Pse pikërisht në këtë moment vjen modeli kroat kur prej kohësh qeverisë e Kosovës i kërkohet që të sjellë në tryezën e diskutimeve një model, një propozim të vetin për këtë çështje? Në fakt, Bashkia Ndërkombëtare për Civitetin Ndërkombëtar ka propozuar disa nga modelet evropiane të qeverisë së Kosovës. Kryeministri i vendit ka zgjedhur si pikë referuese modelin në kroat për sigurisht dhe mërkohet pjesës e bisedime në mes të Serbisë. Dhe unë mendoj se është një model i cili mund të përshtatet edhe me territorin e Kosovës për shkak se ne kemi pas të njëjtin armik serbin dhe kaluara Kosovës dhe kaluara e kroat janë pothuajse e njëjta nga shpërbërja i Jugosllavisë dhe komuniteti pothuajse është i njëjtë, një komunitet serb i cili jeton në Kroaci, po ashtu si jeton në Kosovë dhe për këtë edhe ky institut i ka marrë si referencë modelin kroat që tjetë model edhe imin asocionit të komunave me shumit serbe në Kosovë. Po, si pas modelit kroat, nga ajo që kemi parë gjatë këtyre ditve në media dhe nga analiza që është bërë modelit kroat, është që në të gjitha ato komuna apo njësi të vetë administrimit vendor që ka më shumë se 1.5% të popullsisë serbe, duhet të organizohen zgjedhje për të zgjedhur përfaqësuesit e bashkësive serbe. Mendoni që duhet të aplikohet në të gjithë Kosovën, ky model, sepse 1.5% serb mund të gjejmë edhe në vëndet tjera, jo vetëm në ato komuna ku janë me shumit serbe. Pra, mund të shtrihet më tej se komunat me shumit serbe ky model? A rezikon që të kthehet në një model që të shtrihet në më shumë komuna se sa ato që vetë Serbia ka kërkuar? Në fakt, shumicën e serbe i kemi në komunat e cilat i kemi me decentralizimin e komunave, dhe në përpjesë të tjera mund të themi se janë fshatra me një përqindje shumë të vogël të përqindjes e këtij komuniteti që gjinden. Dhe unë besoj se nëse mirët modeli krat si pikë referenca, atëre e të këshilla mund të zgjidhë cilat kanë i shtrirë komuniteti serb. Imaginonë të modeli logaritët që jetë dikur rreth 50.000 qytetarë, ndërsa në pjesë tjera ka komunitet serb, janë i numër shumë i vogël. Mos ta pyetim në Kroaci, flitet se është një komunitet serb dikur rreth 40%, ndërsa në Kosovë është shumë më i vogël se ky komunitet që është në Kroaci. Dhe unë mendoj se kemi dëgjuar nga propozimi kroat është një organizim që është në fushën e të drejtave të njerëzit, të promovimit të kulturës, rikthimit të qytetarëve serb të zhvendosur në vendbanimet e tyre, dhe asësi nuk ka asë element të një vendimarje politike ose organizimi territorial të ratë statutin mandatuar nga ishtë dhe vendës kryeministri dhe ministri atëheshtë në pushtetit lokal, zoti Goran Rakis, që e patëm një propozim të tillë në 2 maj në takimin e Bruxellit në mes të palë. Sa mendoni se do t'jeti pranueshëm ky model për Serbinë? Mendoni që Serbia do t'jetë dakord me këtë propozim? Sepse ky propozim në dalim nga që Serbia kërkon, nuk përcakton asnjë lloj kompetence ekzekutive të këtij organizimi, asociacioni, organizimi, si mund t'a quajmë? Në fakt, unë mendoj se Bashkia Ndërkombëtare do ta pranoj një model të tillë, për arsye se ne kemi garancën ndërkombëtare se një asociacion mundshëm cili do të formohet absolutisht
kompetenca ekzekutive, mos harrojmë kemi vendimin e gjykatës kushtetuese. Se këtij procesi zonjës Mogërinë, e cila në 2015 ja kishte dërguar një letër ish kryeminist atëshëm zotit Mustafa, i cili e garantonte se formimi një asociacioni me i komunitetit serb në Kosovë do të ketë absolutisht pas kompetencë ekzekutive do të ketë tërësisht në harmoni me legjislacionin vendor dhe konstitucionin e vendit. Po ashtu, para në dakordimin e fundit me shkurt, kemi pas të garancione pas të nga facilitusi Amerikan, zoti Escobar, i cili deklaroi se formimi legjislacionit do të jetë plotësisht në harmoni me legjislacionin e vendit. Institutën e vendit. Dhe e treta, bashkia ndërkombëtare ka insistuar që të kemi një asociacion model evropian, starojmë, Kroacia sot është vend i bashkimit evropian, dhe ky asociacion është në funksion dhe është i pranueshëm edhe për palën tjetër, palën serbe, e cila ka pranuar që të ketë një asociacion të tillë për komunitetin serb i cili zgjidhet në Kroaci. Dhe unë mendoj se duhet jetë edhe i pranueshëm edhe për komunitetin serb i cili gjendet në Kosovë, sepse spari është një model evropian dhe së dyti është një model që është në zbatim dhe ka qenë efikas në Për nga nga tjetër, gjatë këtyre ditëve paralelisht me propozimin e Zotit Kurti për një asociacion si pas modelit kroat, ka patur një sër zhvillimesh. Zhvillimi parë është që presidenti Serbis ka dekoruar, i ka dhënë një medalje njërit nga efektivet e policisë që ishte pjesë e policisë Kosovës, por u largua nga institucione së bashku me serbët e tjerë në veri. Dhe nga ana tjetër, mediat në Kosovë po flasin për mundësin e rihapjes së zyrave të Ministrisë Brendshme të Serbisë në veri të mbyllura në vitin 2013 pas një marrëveshje të arritur në Bruksel. Sa e cënojnë procesin e dialogut këto dy veprime të ndodhura ditët e fundit dhe a janë përpjekje për të krijuar tensione në veri në këtë moment? Si e shihni? Në fakt është të çuditshme se si bashkia ndërkombëtare nuk i kësion e palës serbe në këtë rast Aleksandar Vučić që mos ta shkel marrëveshën të akordume me 27 shkurt, por edhe me 18 mars mani për të zbatuar këtë marrëveshje, sepse fillim mbas disa ditëve të akordimit mirëbesim të kësaj marrëveshje në pam shkeljet të një pastishme të këtij akordimi, të tani më të mëton kemi fuqizimin e strukturave paralele të cilat ishin shtuar dhe paralele ishin në kuadrin dhe polici. Dhe unë mendoj se në vend se policia ndërkombëtare të përqendrohet, të t'i bëj presion e presidentit Vučić që leje matë mos i hapë të zyra, po flitet dhe besohet si pas i funksioneve të elementet sigurisë se po flitet që këtu zyra të hapën dhe të funksionalizohen atë pjesë të vendit dhe sigurisht se janë element që mund të ketë një destabilitet në atë pjesë të vendit, sepse ato zyra dhe ato mekanizma janë ilegale në shtetin e Kosovës dhe unë besoj se institucionet e Kosovës, policia dhe organet e tjera ligjzbatuese do të jenë në vigjilente dhe nuk lejojnë hapjen e këtyre zyrave në atë pjesë të vendit. Në këto kushte, zoti Ukaj, kur Serbia kërkon zbatimin e njërës prej pikave të marrëveshjes, që është krijimi i asociacionit, shkel si pas pretendimeve të Republikës Kosovës, pikërisht marveshjen për cilën ka rënë dakord. A duhet që qeveria Kosovës të kërkoj më tepër nga ndërkombëtarët, të kërkoj që ata t'jenë garant, sepse palët rënë dakord për këtë marveshje në Bruxelles dhe në pas për aneksin e marveshjes në Shkup, me garancinë e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian aty. Ndërkohë, Kosovës i bëhet presion për të zbatuar marrëveshjen, pra për të krijuar asociacionin, ndërkohë që pretendimet e Kosovës për shkeljet marrëveshjes nga Serbia dhe pengimi i Kosovës nga Serbia, vota kundër Kosovës nga Serbia për të bërë antare e Këshillit Evropian, nuk u morë parasysh, po themi, dhe nuk pati reagime si që ka patur më herët kur është pretenduar nga Serbia se Kosova ka shkelur marrëveshjen. Në fakt, takimin e të ka listu të gjitha shkeljet e kësaj marrëveshje të dakorduar të 27 shkurt a më 7 mars,
si nga vota kundër e Serbisë në Këshillin e Evropës, apo edhe deklarimet e presidentit Vučić se nuk do të lejojë Kosovën antarësimin mekanizmat të ndryshë ndërkombëtar deri në OKB. Spani që nuk e njeh Kosovën, apo edhe Greqinë, tash fundi edhe Rumaninë për votën në Këshillin e Evropës. Dhe kryeministri i vendit të gjitha këtu i ka listuar me një letër dhe mirë, me sa duket kemi një problem teknik me zotin Nukaj, kemi një ndërprerje të shkurtër. Po, zotin Nukaj, patëm një ndërprerje, po mund të avioni idenë. Unë më dojshë të gjitha këtu që i përmendëm, dhe më tonë zotin Kurti i ka listu në letër dhe i ka dërzu të institucionet e bashkimit janë, duke i rënditur të gjitha shkile që presidenti Vučić dhe Serbia i ka bo parveshje se o rëqen nga vuta qive në vëtës në e pa një falenderim ndaj Spanjës, Greqisë, se nuk e njohin Kosovë. Këshillin e Evropës, dhe une jam i bindun se të gjitha këto janë tani më në falderin e bashkimit evropian, mi po për çudi edhe pse ishte një pyetje e përsëritur drejtuar zëvendësit të bashkimit evropian rreth votës kundër në Këshillin e Evropës, ai u deklarua vetëm të thënë se ne tani ne kemi të evidentuar të për që di nuk patë e mas të agens ndaj pale serbe për shkeljet e vini pasishme që pale serbe po i bën më veshjet të orit. Dhe kjo është po, a duhet në këto kushte që edhe Kosova të bëjmë të e për presion? Pra edhe Kosova të mos jetë gjithmonë ajo që bindet ndaj kërkesave të ndërkombëtarve, por edhe Kosova të po themi, të tregoj forcë në tavolinë e diskutimeve. Përsa kohë Serbia nuk e zbaton një marrëveshje për cilën kemi rënë dakord, pse duhet që Kosova ta zbatojë një marrëveshje të tillë? Po, në fakt, sa i përket kësaj teme, ne nëse e lojmë dialogun në vullnetin e palëve, atëre nuk do të kishim fare dialog sot, nuk kishim fare organizuar nga bashkia ndërkombëtare dhe nga presioni ndërkombëtar. Këto lojra të Vučićit dhe të Beogradit, unë mendoj se janë momentale, sepse ne e pomë patë një presion shumë të madhë, nga se të bashkuat të Bashkimin Evropian e patëm një dakordim, mirë besim, një marrëveshje që de facto e një institucionet e Kosovës. Po, qëllimi i një marrëveshje nuk është që të arrihet, qëllimi i një marrëveshje është që të zbatohen pikat e marrëveshjes, se përsa kohë ushtrohet presion për të arritur marrëveshjen dhe nuk ushtrohet presion për të zbatuar marrëveshjen. Në faktin nuk mund të përmendim që përderi sa nuk e që të arritur, se nuk ki argument se po ne kemi këtë tani me ta zbatuar. A që janë dokumentarë, nuk mund të përmendim se përderi sa s'ka marrëveshje, ku duhet tani me kemi një marrëveshje dhe mbetet nga formimi atij komiteti i cili do të jetë dhe mbikëqyrës i kësaj marrëveshje, se sa do të jetë që palit të detë i zbatoj marrëveshje ta rritura shkurt apo edhe me 18 mars. E qartë. Mirë, unë ju falenderoj shumë, zotë Jukaj, për gjithë bisedën dhe për gjitha mendimet që ndatë me ne, pavarësisht problemeve teknike që kemi padur. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë.